Pite e radhës të të shtonë. Selam aleikum, më falë nëse ju pengojmë, jam në gjendje shumë të keqe. Nuk po mundëm të bëj namaz e as të lexoj Kur'an. Ditë shka e keqe po më ndodhë, nëse ka mundësit më tregoni se si të largohem nga kjo gjendje. Së pari herë, dhe më thonën, kjo që ka po indin të këto simptome, është ose cytje nga shejtanët, prejke nga shejtanët, apo mund të jetë edhe sihër nga shejtanët. Atëherë do më thonë të kisha këshilua që ti të bësh dua, sa më shumë tek Allahu subhanahu wa taala, ta bësh dhikrin e mëngjesit në mbrëmjes, të jesh me abdes vazhdimisht, ta lutish Allahun subhanahu wa taala që Allahu azza wa jall të hek nga kjo situatë, për shkak se Allahu subhanahu wa taala thotë wa idha sa'alaka ibadi anni qarib fa inni ujibu da'wata da'i idha da'an, kur dikush më lutet unë jam afër dhe i përgjigjem lutësit kur ai më lut. Allahu subhanahu wa taala është afër dhe Allahu subhanahu wa taala ti hek brengat, nuk ka kush qeta që mundet të ti hek brengat, nuk ka mundësi, ashtu të ti largon për posa Allahut subhanu wa ta'ala. Pra bani këto, mundohë që të ledzojsh Kur'an surat të lbekare, të ledzojsh në shtëpi ose të ledzojt në shtëpi, dhe nëse donë që më shumë të kesh informat, në tërë ktheu të disa libret që janë shërim Kur'an dhe me sunet, ose ktheu tek ata të cilet miren me rukje, në më thonë me frimi me Kur'an me sunet, e jo të ata gjingjitës që të cilet miren me Himalia, apo miren me sihret të lojloshme, me shejtan lëke dhe me punë të fliçta, por meru tek ata të cilet të frien me Kur'an dhe me sunet, që të tarun imanin dhe Allahu subhanu wa ta'ala të që problem ti për këtë salë. Se pejgamberi sallallahu aleyhi wasallem, një dit prej dit dhe erdh një gruje zezake, dhe i tha pejgamberi sallallahu aleyhi wasallem, ja Rasulallah, une kam një smuje epilepsien, kur heci në rukë ja Rasulallah, muë më kaps mundja dhe alivanosëm dhe më shpalohët trupi. Ja Rasulallah, lutë Allahum subhanu wa ta'ala që të më shëron. Pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam i tha, a don të shërosh, a e don gjennetin? Atëher u mëndu pak dhe tha, ja Rasulallah, tha e du gjennetin për më një kusht. Lutë Allahum subhanu wa ta'ala që kur të më kap kjo smuja, mës të më shpalohët trupi. Atëherë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e bëri duan, thot, dhe prej asaj momentit kur nuk jam shplu në rrugë, nëse është rëzu apo nështë është sëmu, është sëmu në shpijen e saj, ka bo sabër me këtë smujen që Allahu subhanahu wa taala t'ja fitoje xhenetin, t'ja hapë xhenetin. Për atë i ka thonë pejgamberi, apo bën sabër të hish në xhenet apo do më ushëru? Ka thonë ja Rasulullah, e du xhenetin. Se ne krejt ibadetet çka i bëjna që në fund me hinë xhenet, Allah subhanahu wa taala i sprovon në ropt, dhe kanë sprovon me varfëri, dhe kanë tjetër e sprovon me fëmi, dhe kanë e sprovon me smundje, si kur që është smundje e sihrit, apo e gjinve, apo ashto, por pejgamberi sallallahu alaihi wasallam çka thot, ma nezele daun illa nezele shifa, alimen men alime, vajahile men jahile, pra çdo smundje që zbret për Allahu subhanahu wa taala e ka shërimin e saj, e din kush e din dhe e injoron kush e injoron. Pra Kur'ani është shërim, unë nëzili minë Kur'ani me hua shifa, meru me Kur'an, meru me dhikr, meru me ibadet, apo ktheu tek ata të cilët të këshillojn lidhje me rrugën apo me këtë gjendje, Allahu subhanahu wa taala të shërof, ta lehtësoft dhe lutin Allahun subhanahu wa taala që të të ndihmon ti, wallahu taala a'lam.